Se cili për vete, por zoti për të gjithë. Thot një shprehje urt popullore, e cila duket se e ka marrë kuptimin më së miri sot në katedralen e Shëmpalit në kryeqytet. Ambasadorja Yuri Kim dhe ish deputetit Tom Doshi janë parë të pranishëm në meshën që përmbaje për Pashkët Katolike në kryeqytet, meshë drejtuar nga kreu i Kishës Katolike në vendin ton Im Zot Arian Dodaj, që pas shpalljes së tij nën grada nga Departamenti Amerikan i Shtetit, Yuri Kim ka kërkuar me ngulm që Doshi të shkëputet një herë përgjithmonë nga politika, ndërsa sot, edhe pse në heshtje, ringjallja e Krishtit duket se i ka bashkuar sërish bashk. Të tjerë politikanë ishin të pranishëm në katedrale për lutjen e Pashkëve, mes tyre Enkelejda Libeaj, Monika Kryemadhi, Erion Velia e tjerë. Pas përfundimit të meshës, një mesazh e ka përcjell edhe kryeparlamentarja Lindita Nikolla. Por dua të uroj të gjithë familjet shqiptare paqe dhe mbarësi, gëzuar. Ne do të kemi një shatoret në Terezës, edhe një vend lutje dhe një vend reflektimi, që në një vend ku harmonia mbizotron, nuk ka asnjë arsye pse ne të vazhdojmë të jemi të ndarë e të përçarë. Festa frymëzuese e Pashkës na fton për të mos harruar sakrificat e Krishtit për ne, për dëshmuar me vepra shembullin e jetës së tij çdo ditë, duke qenë në shërbim dhe me përulësi pranë njerëzve në nevojë dhe për të mbajtur pranë zemrave tona kudo që vuan. Gëzuar Pashkët Katolike. Kjo ditë e shenjtë simbol i ringjalljes së shpresës, urrit të ndriçojë mendjet dhe forcoj shpirtrat tuaj, me besimin se do të kapërcejmë sfidat dhe vështirësitë e shtuara në jetët e familjeve shqiptare, për të ndërtuar së bashku një të ardhme më të begat. Në Pashkë, ne festojmë triumfin e jetës mbi vdekjen, të mirës mbi të keqen, shpresës mbi dëshpërimin. Zoti na bekoft të gjithëve. E sot më është dita e ringjalljes së Krishtit për të gjithë besimtarët katolikë. Mbrëmë në të gjithë kishat katolike të vendit u mbajt mesha e shenjtë e vigjiljes së Pashkëve, meritet përkatëse, duke filluar nga ora 23. Mbrëmë nisi mesha në katedralen e Shëmpalit në kryeqytet. Kjo është mesha e parë që zhvillohet në mesnat pas 2 vitesh nën masat e pandemisë së COVID-19. Besimtarë të shumtë kanë mbushur katedralen në kryeqytet për të ndjekur meshën e shenjtë. Pashka është kremtimi më i madh i kalendarit liturgjik të Kishës Katolike Romake dhe të kishave të tjera të krishtera që kremtojnë ringjalljen e Jezusit të Nazaretit, ndodhur sipas beslidhjes së re, 3 ditë pas vdekjes së tij në kryq. Java parë Pashkëve është quajtur java e shenjtë. Ajo përmban 3 ditët e Pashkëve, që përfshin tejndjen e shenjtë, që përkujton darkën e fundit, të premten e shenjtë që përkujton kryqëzimin dhe vdekjen e Jezusit. Në krishterimin perëndimor, sezoni i Pashkëve fillon të dielën e Pashkëve dhe zgjat 7 javë, duke dhënë fund me ardhjën e ditës 50.